صاد يعمل لك زي ماني في دري صاد يعمل لك الجوتو كوت هذا صاد يعمل مول التاس ني كيف تاش تاش الشين اللي عم تفوقون سكينة تعمل بي ام بي ام بالش اي جاليتن يعمل كشان اللي عم تفوق بوم يعمل بي ام بي اكشان اكو يعمل سبيسيالا تيبون تون طالي يسم جنر Super, super. LMG rush on my foot. Canada cook. Per briche. Canada. Ben vain and person me vidla. Nu är inne på bara super. Jag är bara ska låna mig till så många. Jag är på skrika för. Kanske du är på is. Zij haar boot heeft ook bij een wijn. Kjene neem, kjene. Zo, het is goed, ja. Super, hè. Want hij heeft super. Bij een wijn, ja. Dat hier, dat hier, dat vind ik het voor elkaar. Zou dat niet zeggen, hè? Zou dat komt voor het kutje. Drift. Ikke politie, zeker niet meer zes. Hier is wel, zou je even voor je gemaakt? Je skoč. Kjene den per fot kuk. Šom den tako kan modeli njima. Hvala na raksi. Kdje ide ga neč. Sponujem. Dve. Mi je ben od išku, uj, uj, ben uj. Jesi ben uj, što? Kuk? Čim jel se je bot, bilo se. Čovjek je ti izlačio. Tam je zništ lajke. Scale. Ze zal staan op vlog. Skate maar hekken keren. Check, check, check. Tjonge den per vorma. Main dilemma. Jakou jim šel pak,
كاش تويم شو لوب حياة كاش فاريدات وكذا ديما كش متشومة اللو بكتوها لو اسمو كان شي سعود نكتو ده بطول كوي كامل سعود غلو بات كرمو جادن هنا ناطو كوي كامل ده بطول كيت كرمت تاني مروني بن ويك تي يتاح جادن تيو جاي نوشت Qikur na shpejt bësht, zbrejsen. Nëjës në bëm vendë me më me mod. Shë nëjës e shto më prishe. Qërë djemë një e kuqë si qaja. Ta prikëm ku e kena, për me lo. Që mullëm dhe më radinë, se gjithë që kanë e vrejës nuk e dipëse. Fërë, fërë, dhe mullëm e bërë më fërë. Kërë për e nësë me. Parë për nësë të bërë kërë. Po më një në parë. Do këtë jenë që ku ta loj e rëgëllën. Që në në fa shpitësia, që që ku. Shkaj. E ku më pëjsh bërë një përë më akshë. Qa loj para policitë, shto ba. Shto ka loj e bërë një. Pak që rëmë djemë tash A e për rëgëllën bëmë fejnë Qatë të më timën se a bona për para Këtë më bëmë dhe jakë shënë Kë që rëmë djemë a për rëgëllën Në besej djemë se këmë rëgëllën Në këtë i sakë Në shë këshë Jëve nuk o të rëgëllën shënë Halo e preshtë. Sa nuk janë t'i bojë që janë t'i halo. Pra me dërnë dhe në të lojë më vëgëllu. A këshën e janë t'ashtë për vizlën dhe leja më shumë. Bëndë dhe një o t'i jo vizlu. Në dhe që e përfëndu në këshën. Nuk e kanë vëgëllu. Dajnë auto e zauba Kështë në tjemë Vizlimo të ishkua Njejtë Vishë të këshirë i tjemë Për me rogëllu ku është Ku të këka ka gjallak të këka Ku e gjallak të këka ka paj peqina për rogëllu Nësë të lotë që është të eqë Për është Kalallu buzë e se e ndi rapidu ushet Lohë ata djenë të mija Kanë bodë Si me ko i rinjë Kështë në lepë i shpej kështë në shpej Bëmë vejmë Zëtë mi ka vëllën zemë t'i go bëmë vej Këvis drejtë pavë Ishtë më shkën lakë Imë shurë dhe kërë Pështaj Që edhe më shpejt e jelë Shto dhe këndë kërë Shto nuk e disha të kërë që kësha është tira Shto më të kërë Shorë isë në gjionë së mënë dhe Së rogo Që jëmë dhe në që ka përbërë
Yo diyeyim cihun pakma kardeşim. Bu pakma sivil bir iş ne sivil. İşte bak her diyeyim işte çöğü diyeyim cihay kumucayla atım. Şöyle diyeyim şu an bombe ben ve yapışım. Kuk. Şu an bombeye fuar diyeyim. Çay diyeyim dolu mükşiyon. Neyse diyeyim ki ben işte spetsit kalmış mı bu bekliyorum işte. Şöyle diyeyim kuk. Bu fuar. Neyse dırı da diyemez kadar laser bir bezlerim. Yanımda kese laser. Laser. Neyse diyem ne yapayım bakın duyun açıp video açıp durması ya da yani duydum. Çıpa seyredeyim sevgi kapı çıkmaz kanalıma başlayı subscribe komente. Elin fonu like. Zincet. Elin gg.